Avokati i popullit ngrit shqetësime lidhur me vendimin e gjykatës kushtetuese për ngrirje të balancuesit. Ai thotë se eliminimi eventual i balancuesit pa ndërtuar një tjetër instrument do ta kthente vendin shumë mbrapa. Do ta dëmtonte shoqërinë në përgjithësi, por veçanërisht komunitetet jo shumicë. Ziberi vlerëson si do të ishte më mirë sikur të ekzistonte vullneti politik dhe të realizohen paralajmërime që çështja e përfaqësimit të drejtë adekuat të rregullohet me ligj. Para ndërtimit të këtij instrumenti, shqiptarët në të gjithë administratën publike kanë qenë të përfaqësuar me 6%. Aktualisht, kur po ndërmeren këto aktivitete për eliminimin eventual të këtij instrumenti, shqiptarët janë të përfaqësuar me 22.4%, që do të thotë eliminimi i këtij instrumenti pa ndërtuar një instrument tjetër që mund të jetë ndoshta dhe më adekuat, do të ishte kthim shumë prapa. Është të shumë në rregull sikur të ketë vullnet politik dhe kjo të bëhet dhe të kontribuoj në vazhdimin e këtij trendi të arritjes një përfaqësimi harmonik konform strukturës etnike të popullatës në shtet, në të kundër të një thash se ky do të ishte kthim prapa, deklaroi Naser Zyberi, avokati i popullit. Avokati i popullit thotë se përveç përfaqësimit të drejtë dhe adekuat, shtyllë tjetër kryesore mbi të cilën ndërtohet marrëveshja e orit është çështja e gjuhës. Ai madje cilëson atë si çështjen më senzitive në shtet dhe thotë se çdo tendencë për ta dëmtuar ligjin për përdorimin e gjuhëve mund të shkaktojë dëme të pariparueshme. Çështja e gjuhës është çështje më senzitive që mund të ekzistonte në Maqedoninë e Veriut, dhe çdo tendencë për të dëmtuar ligjin për përdorimin e gjuhëve është i dëmshëm, sepse unë jam thellë i bindur se shkelja mbi këto parime eventuale me ndonjë vendim të gjykatës kushtetuese do të shkaktoj dëm të pariparueshëm, dhe nuk jam optimist se ai dëm mund të riparohet me një korrigjim në të ardhmen, tha Naser Zyberi, avokati popullit. Ziberi vlerëson se gjykata kushtetuese duhet të jetë shumë e vëmendshme dhe të përshtatet me realitetin në vendin me të cilin funksionon.